Në fund të qershorit, gazhjellësi Trans-Adriatic Pipeline do të nisë shtrimin e tubave në Shqipëri. Terreni vështir malor, por edhe infrastruktura e dobët të vendit ton, janë pak shqetësuese për menaxherët që po zbatojnë projektin. Në intervistë për Vision Plus, Karl Roberts thotë se nevojitet se zbën ndihma e autoriteteve lokale. It's quite challenging in certain locations. Do të ketë disa sfida në transportin e tubave dhe makinerive në Shqipëri, por ne që tashmë kemi filluar dhe kemi marrë kamionët që do të transportojnë tubat në sheshet ku i shtrojmë përpara se të ndërtohen në gjurmën e gazsjellësit. Dhe kemi parë që nga pikpamja infrastrukturore mund të arrihet, por ama kemi akoma punë për të bërë sa i përket informimit dhe bashkëpunimit me autoritetet vendore, në mënyrë që operacionet të ndërmerren në mënyrën më të sigurt të mundshme. Shkëqim Bozgo është përgjegjësi i projektit TAP për Shqipërinë. Ai tregon se një nga problemet që projekti hasi në Shqipëri është çështja e pronësisë dhe marrjes së tokave me qira. Por më në fund ata ja dolën që të ndërtojnë kadastrën ligjore të gazhjellësit. Është bërë regjistrimi të gjitha parcelave të tokës, është bërë matja e tyre, është bërë identifikimi i pronarëve dhe ne nëpërmjet këtij procesi kemi krijuar atë që quhet kadastra ligjore. Dhe vetëm i bazë në i kadastre ligjore, TAP-i mund të ndërtoj një mardhënje ligjore me pronarët e tokave. Pika më e lartë e shtrimit të tubacioneve është në vendin tonë 1800 metra mbi nivelin e detit. Zoti Roberts thotë se nuk do të ketë probleme në shtrimin, pasi kompania që është kontraktuar ka eksperiencën në terrene dhe më të vështira se Shqipëria. Firma që kemi kontraktore ka një eksperiencë shumë të madhe në ndërtimin e gazsjellësave në terrenet malore. Ata kanë punuar për shembull në Peru. Me të vërtetë mund të jetë sfiduese dhe problematike si punë, por nuk është se nuk është bërë më parë. Ne duam siguri të plotë në zbatimin e projektit të mos na ndodh asnjë incident dhe prandaj kemi investuar në rrugët ndihmëse dhe në ura që të mos kemi asnjë surprizë, jo vetëm në dëmtimin që mund të marrin tubat dhe makinerit, por edhe me punonjësit. Bozgo mendon se Shqipëria dhe konsorciumi TAP do të bien në një marrëveshje të përbashkët, në mënyrë që vendi ynë të përfitojë nga paketa e ndihmave që jep projekti, njësoj si Greqia dhe Italia. Ne jemi tashmë në një proces diskutimi me Ministrinë e Energjisë dhe kemi shprehur gatishmërinë tonë që ta zgjidhim këtë proces në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe në përputhje me vendimin e tre regulatorëve, shqiptar, grek dhe italian, në qoftë se do të ekzistojë një kërkesë për gaz në sektorin shqiptar, TAP-i është i detyruar në përputhje nga këto legjislacione që të krijojë mundësi të tilla. Projekti kërkon siguri edhe në fushën e ngarkesave fiskale që mund të marrë në Shqipëri. Për këtë së bashku me përfitimet që mund të marrë Shqipëria nga TAP, kërkohet që në marrëveshjen me vendin pritës të ketë një klauzol që në 50 vitet që gazetësi do të operojë këtu, të mos ketë ndryshime taksash.